na ka ardh kohë e vështirë, perinin e shumë e mirë, djem të ri e migrojnë, vajzatrin e zdin ku të shkojnë. Dalin vajzat me belhona, ne lokale me pikafe, dhe në shpi shkojnë pas mesnate. Shkolla, shumë të bukura me buzë dhe njoma, shkojnë e vinte gjitha bashk, dhe shur bukur me të marmë qak. Mos bëni